Jam fare pranë shtëpisë së familjes Kame. Aty më pret Genti, bashkëshortja e tij Jolen dhe dy vajzat e vogla. Për ne, i njohur është Genti. Me Jolenën do të njihemi pak më vonë. Prandaj, unë do doja t'ju risilja këtë profil. Shumë njerëz e kujtojnë atë si djalin e regjisorit shqiptar Gzim Kame. Por ai tashmë ka ndërtuar karrierën e tij të pavarur nga babai dhe shumë të suksesshme. Numëron mbi 40 role të realizuara në Itali, Francë, Zvicër, Gjermani dhe Shqipëri. Genti Kame ka jetuar për 5 vite në Itali e më pas ndoqi studimet për artin dramatik në Kurs Florent në Paris. Sa po përfundoi studimet në vitin 2000 u bë pjesë e kastit aktorëve të Central Nuit, një prodhim i France Television. Në Francë, roli gangsterit Nico të serialit On Granage, një bashkëpunimi Canal Plus dhe BBC, e bëri të njohur për një periudhë të gjatë kohore edhe jashtë këtij vendi. Seriali u shfaq në 70 vende të botës, duke thyer rekordin e shitjeve dhe vijon ende. Roli që i ndryshoi karrierën në Itali ishte Adriani te Paso a Due, ndërsa telefilmat e sagës Krimini i hapën tregun e Zvicrës italofone. Në Shqipëri e njohi me rolin e Ibrahim Muçës te Një ditë e mrekullueshme, me filmin Maja, nga seriali Ti mund të më quash John e filma me metrazh të shkurtër. Vitin e kaluar për herë të parë, Genti kaloi në krahun e kundërt të kamerës duke realizuar filmin e parë të shkurtër si regjisor, Shtëpia e vjetër. Gjatë këtyre viteve që është vendosur me familjen në Shqipëri, ai vijon me projektet jashtë vendit. Por edhe këtu, pasi po punon për një film të gjatë thriller, Kulla, po ashtu si regjisor. My Living sot do të zbuloj stilin e jetesës së familjes Kame, që është vendosur në këtë shtëpi prej druri dhe jeton në mes të natyrës. Përshëndetje. Mirë se të gjej. Si shkoi rruga? Shumë mirë, shumë e lumtur që jam këtu. Jam e sigurt që do të jetë një shtunë e jashtëzakonshme, sepse po ndjen një ajër tjetër këtu. Patjetër, me që ti je këtu, ashtu do të jetë. Faleminderit. Që nga vërtet shumë bukur, shumë gjelbrim. Koha na mbajti. Këto do jeni këtu. Bila shumë bukura. Aty është Jolen dhe vajzat. Aty po presin. Edhe unë mezi po pres ti takoj. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Se ne takojmë si shqiptarët. Po. Edhe ti. Edhe unë. Përshëndetje, si jeni? Mund t'ju përqafoj? Alban dhe Dian. Edhe Dian. Jam vërtet shumë e lumtur që sot jam në oborrin e shtëpisë tuaj. Mirë se keni ardhur. Do të kalojmë një pjesë të rëndësishme të ditës bashkë, do të mësojmë mbi stilin tuaj të jetesës. Është shumë bukur që një shqiptar ka marrë përnuse një franceze, e cila vendosi të lërë Parisin edhe të vitë jetoj pikërisht në këtë vend. Urdhroni. Faleminderit. Bruna tutje. Faleminderit. Zgjimi në fshat është pak i hershëm, sepse në zgjojnë kafshët, që duan të hanë, zhomët e zojve, edhe fëmijët, për dëshim. Tani po dëgjojmë gjelin. Jolen, kupton plotësisht edhe fletë shumë natyrshëm shqip. Faleminderit. Zej Alban me ka ndihmuar shumë. Pra vajza, jo Genti. Më shumë Alban, se Alban ka korrezi këtu, Alban ka pas 2 vjetë që djo, se nuk njof shumë flajnë në Shqipë. Dhe dalë nga dalë mësua të dyja. Të dyja bashkë, e ze Alban e ka filluat tani është në klasë të dytë, në klasë të parë ka filluat të shkruaj, betare, unë e ka mësuar me këtë. E ti ke mësuar edhe të flasësh edhe të shkruar Shqipë. A u bën 4 vite që ju jeni të vendosur këtu në Shqipëri, në Jibe, dhe kjo është një ndër rutinat e zakonshme të fundjavave tuaja. Normalisht po. Si u takuat me njëri tjetrin? Neve kemi takuar në rruga i Parisi. Në Paris. Genti e ka bëjë studimin e Paris, edhe unë punon për turismin e Parisi. E një natë kemi dalë unë me një shokja, Genti me një shoku vetë, e unë e ka kap dora e shokja ime, po uaj, këtë atje e shburi e jetën time. Vërtet? Vërtet, direkt. Edhe Genti e ka shefe unë të anja tjetër, e ka kaluar rruga, unë disa traversi, e ka kaluar rruga, e rëzitek, ka mundësi ke unë ullu.
Po, e ka filluar kështu. Ka qenë dashuri me shikim të parë. Ishte dashuri me shikim të parë. Shumë romantike. Në lartësinë e rrugës së Parisit, Jolen nuk e dinte që Genti ishte aktor. Nuk e dija fare. Nuk e filim nuk e dija kesh. Duhet ta kesh spikatur ti paret prej aktori. Ja, vetëm një imazh, një burr shumë I bukur kaq. Pastaj aktori jo, nuk e di. Informacioni që kjo patë që unë isha aktor, pastaj nuk ishte se ishte në një gjë e mirë. E para nuk kesh ideja preferuar për mua, por pse unë jam një natur pak xheloz. Ezo, aktori normalisht nuk kesh mirë. Po. Unë e shef ke pus grua tjetër, ke bëj shumë ko, rri shumë ko me grua tjetër. Para sa vite shu takuat në rrugën e Parisit? 11 vjetë. 1000 vjetë. Si ishte momenti i propozimit për martesë? A kam mi ka poj propozim Genti, por ditë lindja nime 35 vjetë. E ka bëj shumë romantikët. Eze unë e rëzit e shtëpia, Eze vajza ka pas vishu bukur, Genti vishu bukur, apartamente plot me lule. Në shef Genti të kompjuterit. Në shef, po bon! E ka bëj një surpriz, me gjithë ka pas vizio-konferans me gjithë familje Gentit. Po? Me vlaj I ime ke është një Suidi, pëse është martuar me një Suidez. Me telefon me mamin tim në Skype, e me telefon me babin tim. Më ka po, sa surpriz. Prizë buku po ditë lindje, no... Nga Bretanja, nga Suedia, nga Shqipëria, që një të kisha votë, të si ka vetëm motra time ke ka pas shumë lagë në Azia, ke nuk kap dot. Eze unë filloj të folë me të gjisë, në kompjitë, a, sa surprize bukur... Eze është Genti, në Gju, me Alban të Krau, eze me unë asë kështu. A do dhe ma to e shumë e mu? Nuk folë dot, nuk dhe gjo, përse unë ka folë po, përse ka problem. E këteve përgjigjen? Po, po, e këteve përgjigjen. Me zi I doli. Organizimin dhe dasma u zhvillua në Paris. Kemi bëj një dasma të një kashtjela në Bretagne, ku unë kam lindur atje. Eze një këtu. Familja nga vjen Jolena janë shumë tradicional, sepse Jolena është me titull kontesha. Jolena, mos duhet të drejtohem kontesha? Jo. Pare, në fakt, unë e ka humbur këtë. Në ka humbur titull. E ka humbur titullin? Në ka humbur. Po pse? Se unë e ka martuar një burri pa titulli. Po, nuk mund të marrësh ti një titull? Jo. Jo. Gruaja e merr gjithmonë nga burri. Francesët, me gjithë se duken më modern, më përparuar, janë të jetë tradicional. Dhe, ti nuk e ke më titullin tani? Jo. Sepse e martuar me Gentin, I cili nuk ka titull. Dhe, unë kam dashuri. Më mirë është. Është shumë mirë se sa një titull. Gjithë se, në dorën e saj, ka gjithmonë sistemën e familjes, që është shërben për vullën. Pikërisht, kjo është fuqia e unazës që mbanë gjithë simbolikën dhe historinë. Atë nuk e heqë asë njëherë. Munde? Pse nuk është dot një dora ime, pse është... Pse vendoset në kishtën e vogël, apo është thjesht prej për masës? Jo, është co vajza, ruaj këtu, po të bëjë kështu. Si vull? Si vull, është një vull. Ka shërbjër si vull. Kur keni që në Bretanja, keni jetuar si aristokracia franceze aty, apo jo? Vetëm si dykim, se babin tim ka punuar, babin tim është avokat, mamin tim është avokat, të dyja ka një pun. Jetojnë në mënyrë shumë të thjesht, një shumë të thjesht, shumë të edukuar, nuk janë snob, nuk kanë këto, por kanë këtë traditën e familjës të cilën e ruaj. Në familjën e saj, përgjithsisht kanë qenë. Aristokracia kanë qenë të lidhur me kishën, pra kanë qenë priftrinjë, kanë qenë edhe ushtarak. Për shembull, Sërgjysh Jolenës ka qenë ai që nënshkroi çlirimin e Amerikës. Unë tani e kuptoj pse ju shijojnë kaq shumë këto netët pranë Oxhakut në dimër, sepse Jolen ka shumë histori të bukur afër të treguar. Familja e saj rrjedh nga Luigi VI, mbreti I Francës, në vitin 1250. I ka rënë një si familje dhe kanë marrë titullin kont nga mbreti I Francës. Kështu që I respektojnë shumë këto ceremonialet tradicionale. Po, është vërtet, po janë shumë e hapur. Janë shumë të hapur. Gjus me ishin shqiptar që shkuam atje. Ishe një kështjela shekut 14 që bëm koktelin edhe darkën edhe gjitha fjetën bila të e morën për gjithë fundjavën. Me më bishë edhe shumë shqiptar më shoke, miqë që kishin në ardhe dhe dolem nga kisha, së më gjithë shqiptar, ta këtë në rejnë naja, duke më më këshu. Eze pasaj kemi bëj një dasma këtu, ka bëj organizim gëzim, babi e Genti. Beso e keni bërë në këta ambjent, apo? Po, këtu. Ka bëj organizim gëzim e ka bëj shumë ndu bukur gjithë,
me pika, me vendi vet, me... Me detaj. Pas ka bërë filmin më të bukur të jetës. Zoti Gzim Kame. 350 veta, dhe në 7 mëngjesit, gati 12 orë. Genti t'i ke qenë i angazhuar në Francë në këtë periudhë me seriale, me filma të ndryshëm? Po, unë kur isha, kisha ditë në Dasmus këtu, për shembull, që do vija në Tiranë. Dasmus fillon në orën 7 të dagës, unë orën 4 të mëngjesit, isha i zhytur në rrëmë, deri këtu, në një port industrial në Marseille. Që ne po gjeronim dhe mbaruam në orën 6 të mëngjesit. Kam arrit këtu pa gjumë edhe vetëm 3 orë para filmit Dasmus. Kështu që ke qenë në kulmin e angazhimeve të tua në atë periudhë atje. Gëzuar. E Jolen, për çfarë ke studiuar edhe çfarë punë ke bërë? Unë kam bërë dy diploma. Unë kam një diploma në psikologji për kalamaj. E dhe pastaj unë kam bërë një tjetër në marketing, komunikim. E unë kam filluar të punon në një vend që unë ka dashuar shumë, public relation në Centre Pompidou. Muzeum në Paris, është një muzeum shumë e madh në art modern. Ka punuar si direktoresha e zyra turizmi e Parisi e dhe gjithë rejon e Parisi, ku ka edhe Versailles, edhe Provence, edhe shumë gjëra interesante në turizmi atje. Dhe pas ceremonisë së Dasmës, ju u kthyet sërish te puna. Në punët tuaja. Po si vendoset që të vini këtu? Ishte momenti që do më kishe lindur vajza. E madhe ishe, po ishe gati dy vjeç e ca. Parisi është qytet i këndshëm i bukur, po kur je i ri, kur je beqar ose kur je një çift kështu pa fëmijë. Me fëmijë bëhet një qytet që ti nuk e shef me anën festive apo anën profesionale, po e shef anën e qetësisë. Dhe aty mungon qetësia në Paris. Domethënë fëmia rritet gati gjithkohës, rrinte në përdado, rrinte vetëm. Pas e ideja ishte imja, po edhe Jolena si përqente ideja që unë të kthesha pak pranë familjes time. Dhe në thamë që t'ikim për pak të një vit, dy vjet. Familja ishte arsyeja kryesore që ju vendosët të vini pikërisht në Shqipëri. Familja juaj e vogël, por edhe familja e madhe. Për të qenë pranë prindërve të gentit. Po të mire e qifti, pëse këtë pushim që kemi mënduar është të rrimë më shumë bashkë, pëse eze atje, eze qifti nuk rri shumë bashkë. Jolen, të pëlqeu Shqipëria në fillim? Në fillim kemi jetuar në Tiranë. Pra në qytet? Në qytet, por Tirana është shumë... E rëmushme? E rëmushme. E zhurmushme. Tani, unë jam mesuar e unë mendoj ke është i bukur. Antarja tjetër e familjes. Kemi sa mace keni? 4 mace. 4 mace. Pash edhe pula teksa po vija këtu dëgjova dhe kaposhin, sa pula janë? 3 pula, 1 gjel, e zë 2 kien. Shumë mendoj ke shumë important ke kalamaj rrit me kafshat. Se mesoj e zë respekt e kafshat, e zë janë shok shumë e mirë. Ka një lizje më regulli. Ke gjetur vëndin e duhur këtu për të patur edhe kafshë të ndryshme. Po. Jolen, gjatë këtyre viteve këtu, nuk e angazhuar me një punë të caktuar, apo jo? Disa moment ke unë ndimoj, po disa gjëra, e zë me risorti, e zë me projekti kulturor ke kemi, e zë shumë me vajza. Jolena ka gjetur një vënd që është në të dyja përvojat e saj, dhe më thënë edhe në turizmin edhe në marketingon. Mënyra e saj e të menduarit ka ndihmuar shumë në bërjen disa aktiviteteve edhe këtu në fshatë. Mënyra e marketimit të shfaqeve teatrale që janë futur në Shqipëri për të parë në përmjet teaserit të filmuar, për shumë në disa ide novatore që ajo i ka shumë e qef dhe që i përqen ti zbatoj dhe ti vënë jetë. Dhe përveç projekteve tuaja, është edhe projekti më i fundit Janës, Alban. Por Ana e njohim në rolin e saj. Ana, Ariu dhe Teta Edi. Si po e gjenë vetën Alban në këtë projekt? Ju si po e shikni? Gjyshi Gzimi është shumë i lumtur? Babi Genti? Mua i madhë më ka thënë mos e bëj këtë zanat. Do t'i thoshe t'i gjenë vajzës tina. Por, nuk do t'i ndërin jetë nësa. Që ose dikush zbulon që ajo ka talent për këtë gjë, ajo leta bëj. Ka kjef e vetë, është e lumtur, ku është në studio, është e lumtur, është natural, është e lumtur. Atëherë është duke bërë një aktivitet që i pëlqen shumë. Po, kështaj që gjithë fëmijët që të në shikojnë në tring-tring. Jam vërtet shumë e kënaqur që po e kalojmë këtë kohë së bashku. Të shtunat tuaja në përgjithësi, me sa kuptoj, kanë shihet mirë edhe shumë krijimtari.
që në fakt Genti gatuaj shumë shumë mirë, më mirë si unë. E Genti më ka mësuar të ha makarona, pse jare pa do bëj makarona. Ai jo, jo, unë nuk ha makarona, unë nuk kam që fare makarona. Me ti nuk di të ha makarona e vërtet. Më ka bëj Genti, po pastaj unë ka filluar të ha makarona, pse bëj shumë bukur. I ka perfeksionuar në Itali, sepse ti ke jetuar për 5 vjeçari jetesës në Itali, ishte kjo mësimi i gatimit vetëm, mirë po kam qenë shumë kurioze, pyesa sa shifton një recetë shumë pëlqente. Detyrohesha ta bëja të nesër prapë në shtëpi që mos harroj recetën. Në vajzat ju pëlqen të pikturojnë? Ndër të tjera? Ka pikturoj, ka kef të vizatoj, tani pikturoj gishti, pse jo? Mu sa bukur. Po shikoj disa gurë të pikturuar aty. Po, në vek kur kap gurat e lumit, ke është atje, po, shto. Pra këtu jemi fare pranë lumit. Po, shumë afër. Eze pastaj e pikturoj gocat. Po ka shumë gjëra interesante të shifë, eze të lumi. Po unë kam shumë dëshirë edhe shumë knajsi që të shkojmë të lumi. Okej, okay, të tregoj shumë gjëra atje. A, vajza, do shko të lumi tani? Do shkojmë të lumi? Pari, para të shkojmë të lumi, ma e forë të përtezu. Nëse do të na duhet të ecim gjatë, pa tjetër. Gëzuar. Këto janë knajsit e vogla dhe të mdha të tjetuarit në natyra, apo jo? Të fshatit, të fshatit. Faleminderit. Po dy ditë kam arruar. Për dy ditë mbaron e gjithë pema? Mbaron e gjithë pema. Do me thënë jemi me fatë që po gjejmë këto kokra këtu. Zhdo fundjavë në veshko për të ha rusht të hegër, pëse ka shumë shumë kjef gëtësat. Pra tani do të shkojmë të ham rusht të hegër. Rusht të hegër. Shkojmë atere. Nidet kanë një veçori që kanë shumë hegu. Ashtu, nuk e dija. Thonë që ka më tepër hegu se sa spinaq. Edhe është një pemë tipike me zveu. Prandaj edhe ne na shijon dhe na pëlqen kaq shumë. Unë nuk e njoh këtë, në Franca nuk ka. E zbulove Iden kur erdhe këtu në Tiranë. Po, fiks. E unë shohësh këtë frutë e shuditshme, apo filim mami e gatë të kafor. Si mole e vogël. Po të pëlqeu kur e provove? Po, po. Unë ha shumë. Ulike kemi futu në toka me Genti ditë e martes jonë. Është 5 vjeçar tani. Ne kemi pas një traditë shumë të lashtë të kohës Këndërbeut. Mbillej ulliri, sepse është një pemë jetë gjatë edhe e bullëkut. Zona e Petrelës këtu edhe Tiranës ka ullin gati 700-800 vjeçar, shumë të vjetër, që është ulliri bardhi Tiranës, që është një nga ullin më të veçantë në botë. Ky është nga i varietet? Apo kjo është nga i varietet, ulliri bardhë i Tiranës qoftë. Një ditë, unë shpresoj që një ditë e plakë bashkë, e vjen këtu me një ullje madhe, me gjithë kalamaj poshtë. Me një për kambesa? Pastaj vajza do bëj vajza, e quni, o nuk e ditë, do bëj një shumë një mërë. Pra do të bëjmë të shëtitje, buzë lumit Erzen. Po. Muzika e lumit më pëlqen shumë. Edhe jeni me shumë fat që e keni shpin ka që afer me lumin. Sidomos ky sektori lumit Erzen që borën nga Gryka Skuarës, që është diku ke 6-7 km nga këtu, edhe gjithë kjo zonë nuk ka absolutisht as edhe një ndërtim. Kështu që kjo është pjesa më e pasë e lumit dhe ka një veçori që është balta shumë e mirë për lëkurë. Por edhe në lajt në lumit, dhe bëjt gjithë trupjes e flokat me baltë e lumit. Pra francezja që ka zgjedhur që ti bëj këto trajtimet estetike të bukurisë natyrale. Këtu është si një paradajs pa prekur. E unë kërë më bëjtë që ti tjetë e gjithë natura, unë gjë ka orkid të hegër, ka rigan të hegër, ka gjithë bimje të hegër, ka shumë pema po të hëngër. Pra futeni në për këto kodrat që janë këtu për rethe dhe gjeni këto bimë të hegëra. Ka edhe buzë lumit ka shumë. Ka erza, ka barishe të hegëra, ka lëpjetë. Ka hithra pa dushim, ka rukollat e egrë, ka preshët edhe qepët e egrë, pa tjetë, ka rigon të egrë. Ka shije shumë e vërtet, akoma këtu. Neve do të ecim edhe pak në këmbë dhe do dalim në fushësi. Shkojmë atëre. Që nga vërtet shumë bukur. Jolen, kur the se është parajsa mbi tokë, këtu është parajsa mbi tokë. Është vendi që unë ka pas të hëndër të rritë kalamajt e mijat, deri që unë e ka pasere e vogër.
Gjithmonë unë ka pas këtë hendot jeton të nivet me natura, me kafshat, me familje. Na, duhet edhe pak që të mbrim të... Eze pak. Ecim. Të këtë e meritoj rrush të hekë. Por ja vlen, gjithë kjo ecje, ja vlen. Do është një natyrë maramëndëse. Në qofë se këthen kokën 360 gradë, duket si kur fluturo, mbushesh me ajer, është kjo gryka skoranës, shpela plumësit masasaj, kë rjedha e është zenit. Pasak ka një veçori natyre Tiranës, që është përzjerja e përkryer e të dyja klimave që kemi Shqipëri. Vesh parajs. Dhe mjafton të ecosh, të shijosh diçka sepse në çdo stin do të gjesh një frut tjetër. Absolutisht. Po. Ja ku që nga rrushe. Ka disa ke nuk janë pjekur mirë akoma, por ka disa që janë të pjekura. Një, po. Ne i kemi bërë vjelet e her pasershme. Nuk duket. Nuk duket. Ka akoma si bërë kepema. Tu e quajnë rrush amerikan të nuk e di pse. Nuk duket më tepër si moskat. Ka një shije të jashtë zakonshme, si musht. Si musht është. Faleminderit shumë. Ta provojmë. Prove. Alban, të pëlqen? Është i shishëm? Shumë i shishëm. Që nga shumë i ëmbël. A dhe pas ka aromë shumë të mirë. Këtë është më i pjekur. Nuk besoj se do ta mbledhim gjithë rrushin apo jo. Do të jam edhe për shëtitjen tjetër tuaj në fundjavën e ardhshme. Vjen në çdo fundjavë neve deri kës kam. Deri atë jam pjekur këto. Që janë në çikun hije. Pra nga shtëpia juaj duhet që të ecësh rreth 20-25 minuta për të mbritur deri këtu. Dhe kjo është rutina e së shtunës tuaj. Po. Po jo vetëm kë vëndë, në gjithëm edhe si për normal, drejtim të Elbasanit, ka të sa vëndët jashtë zakonshme. Vetëm duhet të edhe të kesh këput të mirat treningu, edhe... E keni eksploruar të gjithë zonën? Jo akoma, Jo akoma, ka plot, në fakt ka plot rrugica e vogël, ke janë fshehu në fshati, e ka disa vendi ke janë pa preku fare, shumë bukur, një ditë... Ka shumë shtigje, këta ka të si cilësi kërësore kë vëndë, ajrin e pasë, edhe natyrën. Është vend shumë i bukur. Çdo ditë ti mund të kalosh një ditë ndryshe. Çfarë mund të kërkosh më shumë? Prandaj edhe Jolen, la Parisin, edhe vendosi që të jetoj këtu. Jo në zemër të Tiranës, por në fshatin im. Kalova një ditë vërtet shumë shumë të bukur. Ju falenderoj shumë për gjithë këtë eksperiencë që më dhuruat sot. Edhe neve, kaluam mirë me ju. Kishte shumë gjëra interesante për të treguar për familjet tuaja, për mënyrën se si e kaloni ditën këtu, për mënyrën se si e keni të organizuar fundjavën. Edhe ky vend fare pranë Tiranës është vërtet magnetës edhe duhet të dalim më shpesh në natyrë. Nëse të vini, ne këto jemi. Unë jam shumë e lumtur që ti ke po këtu. Unë jam shumë e lumtur që u takova. Mua më duhet të kthehem sërish në Tiranë, me gjithë intensitetin që ka Tirana, sepse kam një tjetër takim aty. Ndërkohë edhe kolegu im Arjoni është në një tjetër takim, nuk i thashë që të vinte të më merrte. Në njëri nga ju e ka rrugën për në Tiranë? Faleminderit shumë. Mirë, përshëndetemi atëre, unë do të rikthehem pa diskutim sërish në këtë vend. Me kënaqësi. Ju rrofshim.